Zhvendosja e varrezave të qytetit për t'i hapur rrugë ndërtimit të disa komplekseve në Sarand është vendimi i parë që do të nënshkruaj Oltion Çaçi në rast se do të marrë drejtimin e bashkisë së Sarandës. Kështu deklaroi në MSN Live deputetja e Partisë Demokratike Ina Zhupa, e cila hodhi dyshime se mos kandidimi i kryebashkiakut aktual Ardian Gurma ka ardhur pikërisht për këtë arsye. Është plani që të marrin varrezat e qytetit dhe t'i spostojnë sepse tokën e varrezave e kanë kërkuar dy oligarkë për të bërë komplekse. Ky është plani i parë që do të firmos dhe Oltin në qofë se do t'a merte ndonjëherë bashkinë. Si e provon këtë zonja dhe... Zhupa? Këtë e provoj me ato që diskutohen, e provoj me faktin që është një marrëveshje që duhet ishte firmosur nga Gurma dhe me shumë mundësi është arsyeja kryesore pse Gurmën e hoqën dhe nuk e rikandiduan për një mandat të dytë sepse nuk ka pranuar që të firmosne këtë spostimin e varrezave të qytetit. I kontaktuar nga MCN, kandidati i Partisë Socialiste për Bashkinë e Sarandës, Oltion Çaçi, mohoj të ketë një plan për zhvendosjen e varezave, teksa i cilsoj politike akuzat e deputetes demokrate. Këto janë, më falë për shprejhjen, por janë budalalëqe. Unë nuk jam për politik, Ina Zhupa është për politik. Unë jam për kryetar bashkie. Personalisht, po, i mohoj këto akuza. Ne kërkuam një koment dhe nga kryebashkiaku i Sarandës Ardian Gurma, por deri në transmetimin e këti materiali nuk morëm një përgjigje për ti, lidhur me këtë qështje që prek në mënyrë të drejt për drejt komunitetin e Sarandës.